A jeni pritur ngrohtë ose qysh e kalojmë ne tani. Kjo është domthonë diçka e papërshkrueshme. Ti të punash me Gjenje mirë që. profesorin tënd. Unë punoj tani me shkëdëstarin tim. Tani jemi kolegë. Tash llogaritë Që çfarë ndjenjë? ndjesie Po. është? Është kështu që edhe nxënësit tani që i kemi, shpresoj të bëhen kolegë me ne. Por Uroj sa po shumë. të përmirësohen pak kushtet, në arsim se për kushte, dihet, nuk është se në shkollat tona janë kushtet shumë mirë. Që i presin, po. Me gjithë të probleme gramatikore, gjusore, në të shkruar dhe në të folur, a po vinë të si rrjedhore e mungesës ligjore, profesor i nderuar, apo nxisim ne vetëm si ndërnëse fëmijët që ligjojnë mjaft, apo ata s'po nxitën, apo ata s'po ligjojnë, s'po dojnë dhe po hasim këto pasojë pastaj, ku po qëndron kë problemi, kë raporti jonë që a s'po na dëgjojnë neve, apo ne s'po dim të nxisim ata që të ligjojnë, si që neve ne ka motivuar të tjere që të ligjojnë dhe të arrim diçka njetë, këtu ku jemi edhe me tutje duke sinuar. Se cili mësimdhënës ka një plan duke u bazuar në atë planifikim që bën, jep detyra, jep lektyra për të lexuar nxënësit, Kjo apo në vjen në edhe mësimën së gjuhësive, më shumë. po nuk mund të them se tash ju mund të jeni fajtor për këtë çështje. Ju detyrën po e jepni. Është Po, çështje tjetër. apo kryet, apo jo, Nëse apo përmbushet. nuk plotësohet tërësisht detyra që ju e keni dhënë, këto nuk i lë fajtorë mësimdhënësit. Unë e di çfarë pune e shenjtë është mësimdhënia. Edhe të veçantë shumë unik janë ata njerëz të cilët përcaktohen për të dhënë mësim. Mësim nuk mund të japë gjithkush. Tash, varet sa përkushtohet një mësimdhënës në punën që bën. Por mësimdhënës të keq nuk ka. Të paktën një nxënës prej tij do të mësoj për Bër edukatën. dikush. Po. Për edukatën, po nisemi prej kësaj. Do të mësoj për edukatën e pastaj edhe për shumë e shumë çështje të tjera. Cële do të ishte e formula, profesor, ndërruar që ne të nëzisim fëmijë të ledzojnë më shumë, që ta duhet të ledzojnë më shumë. Duke dhënë libra që u përshtaten grup moshave të Kohës tyre, grup caktuara, moshës po, tyre, po. se ata, varsisht të moshës që kanë, ata kanë dëshirë dhe të kuptojnë më shumë për ato çështje, se problemet i kanë të tilla. Në këtë drejtim, ne